Dashuria. Dashuria nuk është ta kërkosh atë tek njerëzit, dashuria është një gjetje e papritur tek ata. Dashuria nuk është t'i thyesh zemrat e tyre të hapura, dashuria është një hapje e pavullnetshme e zemrës tënde që nuk mund ta zbusësh. Dashuria nuk ka të bëjë me lëndimet që ndjen për shkak të dikujt, dashuria është veprimet e tua që kurrë nuk shkaktojnë lëndime. Dashuria nuk është të zotërosh dikë ose ta bësh të dorëzohet, dashuria është të humbasësh veten plotësisht ndaj dikujt që do të të zotërojë ty. Dashuria nuk është të kesh dikë vetëm për veten tënde, dashuria ka të bëjë me atë personin e veçantë që dëshiron vetëm të të ketë ty. Dashuria nuk është një fitore llotarie ose një rënie qielli, dashuria është thesari juaj i fituar me vështirësi, kursimet e tërë jetës suaj. Dashuria nuk është një çështje e vrullshme epshore, dashuria është një mall gjithnjë i qëndrueshëm, pa fund. Dashuria nuk është lojë fëmijësh, dashuria është punë me kohë të plotë, përgjegjësia juaj. Dashuria nuk është një qëndrim një natë, dashuria është të bësh dashuri në përjetësi. Dashuria nuk është lëkurë e thellë, as të biesh për një fytyrë, dashuria është bukuria që sheh zemra dhe shpirti yt. Dashuria nuk është të lësh një dorë në mes të rrugës, dashuria është dora jote e përkushtuar që përgjithmonë mban. Dashuria nuk ka të bëjë me poezinë tënde të mushkët, dashuria është ajo që ta bëri shpirtin të dashur dhe ta bëri penën të gjakosë. Dashuria më e mirë ishte ajo që kurrë nuk kishte fundin e lumtur sepse gjithmonë kishte qenë mjaftueshëm pa kushte dhe vetëmohuese. Dashuria nuk është të konkurrosh në një garë, dashuria është të duash dikë së bashku me shumë ose edhe nëse je duke dashur vetëm. Dashuria nuk ka ndërmend të kesh mënyrat e tua më të zgjedhura, dashuria është t'i bësh të zgjedhin nga dashuria që ke treguar. Dashuria nuk është t'ua detyrosh vullnetin të tjerëve, dashuria është të sakrifikosh ëndrrat dhe dëshirat e tua kundër vullnetit tënd. Dashuria nuk është të bësh zgjedhjen tënde për të punuar në favorin tënd, dashuria është të bësh favore me gjithë zemër në zgjedhjen tënde akoma. Dashuria nuk është të lutesh të plotësosh ëndrrat, dashuria të bën lypës që ëndërron. Lypësi që nuk lyp asgjë akoma i dhuron të gjitha, edhe nëse të kushton vetëvlerësimin. Dashuria nuk është t'i bësh rrugët e tua të funksionojnë, dashuria është të punosh në mënyrat e tua për. Dashuria është të mos pranosh të tjerët me amandamente, dashuria është të ndryshosh veten për tjetrin. Dashuria nuk është të qash faull kur nuk mund të kesh atë që do. Dashuria është të rregullosh mënyrat e tua të gabuara që e bën tjetrin të ravijëzohet dhe të. Dashuria nuk është thyerja e zemrave të të tjerëve, dashuria ka të bëjë me shërimin e zemrave të tyre të thyera, të lënë. Dashuria është ndoshta i vetmi shikim i përkryer që mund ta hedhim në amshim. Gjendja e dashurisë si duket është e vetmja gjendje normale e shpirtit të njeriut. Të dua më shumë se dje, e më pak se nesër. Kam pirë që t'ju harroj. Por për fat të keq, kur jam dehur, ju kam parë dyfish. Dashuria është një lindje e re. Dashuria është pëlhurë që thuri natyra, e fantazia e zbukuroi me qëndisje. S'është i mirë gardhi me ristela, as dashuria në fqinjësi të mirë, i mirë është gardhi me dërrasa dhe dashuria në largësi. Sa më shumë gjykohet, aq më pak dashurohet. Atje ku ka më shumë dashuri, atje edhe dhembja është më e madhe. Dashuria është një ngjarje botërore, por private. Të ndahesh vetëm pse më nuk e do është budallallëk, njësoj si të martohesh me dikë vetëm pse e do. Dashuria është përmbajtja e vetme e gjërave në këtë kohë të pakuptimtë. Kur njeriu dashuron, dëshiron të bëjë diçka, prandaj dëshiron të sakrifikojë, dëshiron të shërbejë. Dashuria është si rrobat, kënaqësi është kur i ndërron shpesh. Ta kërkosh me arsye rrugën tek dashuria, është njësoj si të kërkosh diellin me qiri. Vetëm dashuria mund ta ndërtojë brenda një nate. Miqësia dhe dashuria janë dy lule në një rrënjë. Vetëm se dashuria ka disa petale më shumë. Ku sundon dashuria nuk ka as të mëdhenj as të vegjël. Në qoftë se miqësia nuk përmban dashuri, dashuria përmban miqësi. Dashuria është e amshuar deri sa zgjat. Ikja është fitoria e vetme në dashuri. Dashuria është më e vjetra, më e reja, e vetmja ngjarje botërore. Të dashurosh nuk do të thotë të jesh i lumtur, do të thotë të zgjedhësh vuajtjen tënde. Dashuria është shpesh rezultat i kurorëzimit. I frikohemi vetëm atij që e duam. Dashuria është si sëmundja infektuese, sa më tepër njeriu frikësohet aq më tepër e pëson. Dashuria lind nga besimi, jeton nga shpresa por vdes nga mëshira. Dashuria është si supa, lugët e para janë shumë të nxehta, të fundit shura të ftohta. Dashuritë e mëdha janë të rralla, siç janë të rralla veprat e mëdha. Kur ndonjë dashurie i vjen fundi, të dobëtit kukasin dhe menjëherë gjejnë dashnore të reja, kurse të mençurit me kohë i kanë pasur të rezervuara. Tragjedia e madhe e jetës nuk është se njerëzit vdesin, por se pushojnë së dashuruari. Dashuria nuk ka vite. Ajo lind çdo herë. Kush ndalet të mendohet për dashuri, nuk dashuron më. Dashuria bën çudira çdo ditë, ajo dobëson të fuqishmin, forcon të dobëtin, nga i mençuri bën budallain, e nga budallai të mençurin, favorizon pasionet dhe zhduk arsyen. Me një fjalë, i përmbys gjërat. Të jesh i dashuruar do të thotë më tepër se të jesh i pasur, sepse do të thotë të jesh i lumtur. Kam lexuar diku se dashuria është kapitulli i parë në librin e madh të mosmirënjohjes. Dashuria është çështje e ndjenjave e jo e dëshirave. Nuk mund të dashuroj pse dua, e më së paku pse duhet, andaj dashuria e obliguar është e marrë. Dashuria fitohet me dashuri. O Zot, kur të vdes, ruaje në qetësinë tënde vetëm një fjalë për mua, kam dashuruar. Dashuria çdoherë është fillimi i dijes, siç është zjarri fillimi i dritës. Derisa dashuria është e verbër, s'ka arsye për. Dashuria nuk ka ndërmend të kesh mënyrat e tua më të zgjedhura, dashuria është t'i bësh të zgjedhin nga dashuria që ke treguar. Dashuria nuk është t'ua detyrosh vullnetin të tjerëve, dashuria është të sakrifikosh ëndrrat dhe dëshirat e tua kundër vullnetit tënd. Dashuria nuk është një çështje e vrullshme epshore, dashuria është një mall gjithnjë i qëndrueshëm, pa fund. Dashuria nuk është lojë fëmijësh, dashuria është punë me kohë të plotë, përgjegjësia juaj. Dashuria nuk është të lutesh të plotësosh ëndrrat, dashuria të bën lypës që ëndërron. Lypësi që nuk lyp asgjë akoma i dhuron të gjitha, edhe nëse të kushton vetëvlerësimin. E kuptove sa shumë ke dashur vetëm atëherë kur duhej ta lësh dashurinë tënde.